Maska. Mbaj atë që adoleshentët duan. Mbaje maskën tënde, Mateo, mos e Prej krevatit tim thuti, jeni marrë gjithë shpia. Imagjino, atë gjë që ti bëhet i ndinjuar, Nuk është kjo mënyra se si ecet përpara me krevatin tim the merret gjithë shpia. Mos u bëj bukëshkelur. Se Selini, kur nuk ka thënë gjysmën e fjalës për surratin tat. Po nuk të mandatin mes prajmit mu me gotë. Shkon nëpër cepa me njerëz që Selini rri dhe flet për Selinin. Në mes të prajmit, nuk del dot të sulmosh mu, harroje. Kur? Se s'merresh dot me mu. Sulmova atë, po ti je zëri asaj. Sulmova atë, po ti je zëri asaj. Nga ana tjetër e pishinës, se s'merresh dot këtu. Se edhe ti të intereson ajo dhe asaj të intereson ti. Hajde këtu, hajde, se nga atje më kej, hajde. Hajde ti këtu, jo unë te ti. Po ike, se s'merresh dot. Ti ke nevojë për mu. Se ti një Selin ke dhe një Briken, more vesh. Nuk merresh dot me të vërtetën, Selim Bollati. E lagu se lagu e bëri se bëri. Ty të intereson ajo vajzë, sa intereson asaj vajze ti. Kjo është loja Big Brother, okej? Nuk je ti argumentave, Mateo, je shumë i dobët. Mateo, je shumë i dobët. Turp vi ty. Je shumë i dobët. Se ti vdes për Big Brother. Je shumë i dobët. Dje këtu të na tregon krevatin. Je shumë i dobët. Faktorizu krevatin ti, imagjino. Imagjino, ti bi me këmbët e tuaja më. Nëse ke ardhur për pushime djali i dashur, mos ta zësh vendin e finales, se ka njerëz të tjerë plot. Me ty merrem vetëm kur du unë, jo kur do ti. Puçi puçi, e lagu se lagu, më deshte se deshte, e pudha se pudha. Mos ja zi vendin e finales dikujt që ndoshta e do më shumë këtë program. Ma shumë se që zhyt. Për çka kam ardhur këtu do ta tregoj ditën kur të më shikosh në televizor. Mirë. Deri atëherë qëndro në linjë.